Mbrëmjen e sotme starton spektaklin më i njohur dhe më i pëlqyer nga audienca shqiptare, Big Brother VIP Albania 3. Dhe sot, patjetër që nuk kanë munguar urimet për ish-banorëve dhe jo vetëm, nuk kanë munguar në për Insta Story urimet. Një prej mesazheve që është bërë së fundmi prej producentes Lori Hoxha duket se ka marrë vëmendjen e shumë personave. Në një postim të bërë disa orë më parë prej ish-moderatorës së Big Brother VIP Albania 1 dhe 2, Arbana me momente magjike, kur ajo ka qenë pjesë e këtij formati, gjendet një foto e saj dhe Lorit, ku kjo e fundit e ka ripostuar në Insta Story dhe shkruan: "Unë nisa karrierën time në televizion, duke kuruar veshjet e Arbanës për Big Brother, dhe sot jam krenare që të them që të dyja s'ja kemi nevojën njëra tjetrës, e megjithatë, zgjedhim që vendimet i marrim bashkë, për veshjet, por edhe më shumë, jam unë mirënjohëse për rrugtimin tonë dhe për të ardhmen që në çdo rast do të na gjej bashkë."Thonë se as ata dhe as djali nuk kanë qenë në dieni të moshës së saktë të vajzës. Pas arrestimit të 34 vjeçarit, Emitura është larguar nga banesa e tij dhe është në anë asistencën e psikologëve dhe sociologëve.